Në periudhë si kjo që po kalojmë kur përditshmëria na ka ndryshuar në çdo aspekt, përshtatjes me situatën e re nuk i kanë shpëtuar as festat e ditëlindjes. Festat e mëdha me shumë tëftuar janë anuluar për të gjithë, e sigurisht se njëjta vlen edhe për bukuroshën ëndra destane. Bashkëshortja këngëtarit Sinan Hoxha mbushi dje 25 pranvera në shtëpi, vetëm me këngëtarin dhe djalin e tyre Ansin. Kjo është lënë të kuptohet përmes fotografive në rrjetet sociale, me që rast janë zbuluar edhe dhuratat e Sinanit për bashkëshortën e tij. Një set i vadhëve zinxhirëve të shtrenjtë kanë qenë zgjedhja e këngëtarit për bashkëshortën e tij. Përkundër mungesave të familjarëve dhe miqve, ëndra duket të ketë qenë përmbushur për gjaditës së veçantë me personat e zemrës. Dhurata dhe urimet të shumta që nuk i kanë munguar për asnjë minutë, edhe 100.